Okej, si kalove? Fillojmë punën? Puna mare! Çfarë ndodh me linjat urbane? A janë korrekt fatorinot dhe linjat e autobusit me qytetarin? Të mësojmë pak, në ndiqim. Kjo cigarja po hodhë nga një qytetarë. Më falë, fatorino jeni ju? Zonjë, si jeni? Një pytje për fatorinot kisha unë. Presin gjithmonë në kujdes. Se ka zëra që nuk presin bilet. Të rëgoj lali biletë asë. Më regullë pra ja? Se kemi të gjuar zëra? Po jo, më vetë mund që si pa biletë. Pra jeni e regullë? Jo, jo, ja, këtu jo atjetëra. Po, që është arëgjuar, e shofë. Se thonë që këta fatorinot në njëherë nuk e japin biletën, pa netë në lovë. Së, unë e falës vetë. Uf, do më të se merë në njëherë? Ja. E këptaj, po pëse? Si. Normal që pojtet biletën. Po qa qërgullojnë zëra që ju bëni dhe ne që të vogëllë këshumë? Po si e janë shumë të regullë, dhe presin me shumë korekësi biletën. Do më thonë jeni të knaqër? Shumë i knaqër. Po kontrolorët? Ju... E bëjnë punën më smiri. E bëjnë punën mirë, e? Shumë mirë. Ja ku janë të prerat gjitha biletët. Ho më si jeti? Mi pas ke bëtu më stajqet. Pa i takojnë atit. Të rritë zoti. Dhe është i knaqër me shërbimin që ofrohet atje. Ka zëra që mund të bëjnë e i gjithë vogit i këta këshua, ku të në fusin e i lek të gjepin. Apo janë të gjithë të ndershëm? Them të ndershëm keq, them të pandershëm keq të ditë. Jo, të këtë nëna, me bilet. Me bilet, e? Pa. Shumë falim të rritë. Musëm ka ndodhë në herë, biletat. I ke marrë gjithmonë? I ka marrë gjithmonë. Ta shumë pak? A, që nga i regullë, fatorina. Ne jemi shumë korrekt, shumë pastër. Kisha një pyetje domethënë për gjithë njerëzit që lëvizin me Urban. A e marrin gjithmonë biletën fatorina, është i rregullt? Unë ja ku e kam biletën. A e paske marr? E kam e marr. Po e paske bo si kokë rrizi. E po unë nuk e kam bërë tani e kesh atë që erdha. A e kuptova. A ka raste për shembull që qytetari nuk e merr? Asnjë rast. Ka disiplinë, ka rregull, ka garanci. Ju vetë me çfarë pozicioni keni këtu? Dispatch. Lëvizni me autobuse? Nuk lëvizni. Vetëm ani, ëh? Siç e patë edhe vetë, qytetarët janë shumë të kënaqur. Megjithatë, unë besoj që jashtë mikrofonit ju e keni një mendim të lirë. Mendim të lirë ja kam këtë që këta bashkia e bënë na 3 lekë 4 për pensionistët. Pensionistët pak në na 3 ta bënë 2 gjysmë bilete. Ai e bëri 4, ja këto jemi të pak kënaqur pensionistët. Bota e kanë falat. Ne na e bën 4. Ne vetë ta bënë gjysmë 2 të pakën. Me 110.000 lekë paguam biletën. Vetëm një vonesë shumë e vogël që vjen autobusi pak me vonesë. Po të kapesh ashtu si sa ka, të i fluturot të rori. Kemi pyetur drejt tani, përfshi këtu dhe fatorinot vetë, janë përgjigjur dhe kanë thënë që janë shumë korrekt. Mirë, por nuk e di pse më rezulton, që në qovë se njerëzit do të kishin një maskë, do të përgjigjnë në ndryshe. Miki Maus, qarkullon me autobus? Me autobus, me skuter, metro nuk ekziston, me bishiklet. Edhe me bishiklet? Pa tjetër. Po kur hypni në këto linjat e urbanit, këta fatorinot, a janë gjithmonë korrekt? Ju a japin faturën? Është shumë e pahishme kur fatorina kalon edhe thot kështë demek si kur nuk shikon edhe lekët thot, edhe bënd si kur merët me ndikën tjetër edhe nuk te pas biletën mundësisht, që është minimumi. Pa... Sa her ju ka ndodhur? Ndodhë shumë shpesh herë. E di pse, sepse pyta dikë që parë që kishte një maskë. E pyta për ju. Tha, ta tha gënjen, tha, po nuk e thonë të vërtetën se kanë frikë. Jo. Mos ndoshta njerëzit përfshi dhe fatorinot vetë, edhe publiku i thjesht, në qovë se do kishin një maskë, do u shprehnin më lirëshëm? Po, unë e zdi shka thamë se në nuk këllëtojmë kur më autobus. A, nuk këllëtojmë autobus? Në, shkur të këllëtojmë. Po, ju nga jeni vetë? Na jemi prej Halon dhe jemi shqiptar, kemi orë më knoqë edhe u knaqëm. Edhe u knaqët? Po, edhe kam dëshirë me hypë një autobus. Ashtu? Për njerë, po. Në regull, hypë në autobus dhe të takojmë i bashkë njësër këtu në njëtën orë. Njëtën orë, u kryu ma vete. Gjithë mirë, mirë pashëm.